Sot, unë jam i emocionuar edhe për një fakt të veçantë, sepse Vasilika, e cila prej 12 vjetësh ka shërbyer me shumë përkushtim në të gjitha proceset e ligjbërjes, dhe që mos gabohem është zysha e gjithë këtyre këtu, më ka bërë me dije se ka vendosur t'ju hap rrugën kalamajve. Kështu që Vasilika me të gjithë konsideratën dhe besoj nuk ishte vend më të mirë se ky, kur ne po flasim për çka kemi bërë dhe në atë çka kemi ne bërë për reformën në drejtësi ti ke një rol kyç. Unë po ta kaloj ty fjalën, e ti lirisht po më thuash çfarë dëshiron. Mund ta heqësh edhe maskën, sepse unë jam i vaksinuar, mos kimera. E mbaj për t'i dhënë shembullin tjerëve që mos harrojnë asnjëherë të vënë maskën. Shumë faleminderit kryeministër, e dashur Klodi, Etilda dhe Toni, megjithëse Toni është më i madh në moshë. Në fakt ishte kënaqësi që unë sot, siç hyra 12 vite më parë në politikë, me një ëndër dhe dëshirë për të kontribuar për të drejtat e njerëzit, për një reformë në drejtësi dhe shumë reforma të tjera, sot bëj këtë dalje publike për të thënë që jam e nderuar dhe respektuar që në këto 12 vite, në një mandat në opozitë dhe 2 mandate në qeverisje, mundëm të bëjmë realitet një ëndër që kemi pasur të gjithë bashkë. Reformën në drejtësi, të pronës në administratë publike, respektimin e rive drejtave të njerëzit dhe ato që themi luftën kundër diskriminimit. Zoti kryeministër, unë do doja të sillnja në vëmendje një takim shumë miqësor që kemi organizuar në zyrën tuaj në parti, rreth asaj tavoline të bardhë për paktin kombëtar për drejtësinë. Një kërkesë që ne ja drejtuam opozitës me 10 pika nëse ju kujtohet, dhe që luftuam plot 4 vite në opozitë dhe asnjëherë opozita e sotshme nuk e pranoi për të bërë një bank kombëtar të gjithë. Dhe premtuam dhe unë do doja kemi qenë atëherë kur ne kemi Eksakt. Në atë periudhë, në atë zyrë, është bërë pakti dhe unë e kam gjetur në kompjuter të gjitha variantet, dhe ndoshta për ata që nuk e kanë do t'ja sill në arkivën e Partisë Socialiste me gjithë ndryshimet që kemi bërë për të plotësuar edhe kërkesa që ka pas opozita sotme atëherë në pushtet. Një pakt i cili nga aja të zhoja është përmbushur. Dhe për këto unë ndihem shumë krenare, ndihem krenare që ju bashkova Partisë Socialiste, që kemi punuar bashkë të gjithë deputet që sot janë në parlament, edhe ata që nuk janë në parlament, por kanë kontribuar me dignitet, me profesionalizëm, që pikat atij pakti, të paraqitura me datë 24 tetor të 2011-s, ne i premtuam që kur të vim në pushtet do ta bëjmë. Dhe pikërisht në 2013-ën, kur ju premtuat që do nisim reformën në drejtësi, atëherë do të thosha ka qenë edhe për mua, por dhe për çdo jurist, por jo vetëm, për gjithë ekipin e Partisë Socialiste, ka qenë një ndër, do të thosha, nismat më të mëdha dhe një përvojë e jashtëzakonshme. Unë kam pas privilegjin të jem anëtare në komisionin ato të reformës në drejtësi. E vetmja grua, por bashkë me mua ishin kolegë të nderuar dhe kemi luftuar bashkë për ta bërë këtë reformë. Por ne nuk kemi qenë të vetëm. Për shembull, Etildën kam pasur mundësi ta njihja në pjesën e sekretariatit, Toni si një veprimtar shoqërisë civile, Klodi ka qenë atëherë në gjykatën e lartë, këshilltare, dhe vetë reforma drejtësi ka qenë një proces shumë gjithëpërfshirës për shkak të problematikave që ajo duhet të adresonte. Dhe sot unë jam shumë krenare që ne mundëm t'ja dalim, sikurse parashikuam që kësaj reforme do t'i vendoseshin shumë shkopinj në rrota. Dhe betejën, besoj të gjithë e kuptuam që nuk do t'ishte një betejë e lehtë, por ja dolëm. Ja dolëm sepse kjo reformë nuk u krye nga ne deputetët e Partisë Socialiste, por u krye fal vullnetit ton nga shumë ekspert, profesionist rreth 1400, ekspert, profesor
nga gjitha universitetet, punojës të praktikës, gjyqtar, prokuror, noter, avokat, media, shoqëria civile. Dhe për këtë do të thosha për mua ka qenë një universitet i dytë. Kur filloi reforma drejtësi, unë kisha 30 vite përvojë në mësimdhënie. Por vitet e reformës drejtësi dhe më pas batimi saj në mandatin tonë të dytë qeverisëm është një shkollë e vërtet. Dhe besoj që janë shumë pak ata që e kanë pasur këtë privilegj për të kuptuar rrugtimin që ka bërë Partia Socialiste për ta iniciuar reformën, megjithëse në opozitë. I kemi dhënë mazhorancës asaj kohe të gjitha shanset për të bërë një pakt kombëtar për drejtësinë, për pronat për administratën, për të luftuar pandërshkueshmërinë e tjerë, dhe ajo nuk u pranua, por të vetëm ne mundëm t'ia dalnim. Në këtë kuadër nuk do doja shumë ta zgjasja, po unë sot ndihem shumë e privilegjuar, ashtu sikur se ja kam thënë edhe në takimin tuaj, dhe nëse do më lejoni të them edhe diçka në këtë kuadër, ndihem e privilegjuar që kam qenë pjesë e kësaj reforme, që Partia Socialiste, strukturat, ju zoti kryeministër, ju kryetari i partisë, më keni besuar, më keni respektuar, kam ardhur në politik, pa qenë pjesë aktive e politikës, kryesova listën e Tiranës në 2009, dhe në të 3 mandatet, në të 3 zgjedhjet kam pasur pozicione shumë të mira në listën e Partisë Socialiste. E para, e dyta, që keni mbështetur dhe promovuar gratë dhe vajzat, pavarësisht se nuk kanë qenë pjesë aktive në politikë. E treta, që në skuadrën e Partisë Socialiste në çdo zgjedhje kemi pasur një armat shumë të mirë të ripërtëritjes së Partisë Socialiste, siç është tani Klodi, Tilda, Toni, që unë ndihem sinqerisht shumë e kënaqur për një arsye dhe dua ta ndaj, nuk është sekret, kanë qenë 3 studentë shkëlqyer. Toni është i pari, gjenerata e parë, Klodi është gjenerata 2 në krahasim midis 3 kolegëve të nderuar, e Tilda është e treta. Por ka dhe shumë të rinj e të tjerë që Partia Socialiste i ka në gjenë e saj dhe mund t'i ketë në të ardhmen. Në këtë kuadër, unë do doja shumë t'ju falenderoja ju, por në mënyrë të veçantë, çdo qytetar, pavarësisht përkatësisë politike, por reformën në drejtësi ne merrnim urime, ne merrnim urata nga qytetarë që nuk ndanin të njëjtat bindje politike me ne, por ishin qytetarë të ndershëm. Ne merrnim mbështetje nga kushdo që na shikonte në rrugë kur ecnim, nga student, ish student, nga gjyqtar, prokuror të ndershëm. Ne merrnim vlerësime nga partia, nga mbështetësit tanë, nga qytetarët, simpatizantët tanë, dhe unë kam një urim dhe një mirënjohje të thellë për tërë jetën, për gjithë njerëzit e ndershëm që na kanë mbështetur, edhe mua personalisht, që më kanë inkurajuar gjatë reformës drejtësi, që nuk kanë kursyer edhe shuplakat, edhe goditjet për ne antarët e Komisionit të Reformës të Drejtësi, që na kanë inkurajuar dhe ne kanë thënë, jeni burnesha, vazhdoni e luftoni fort për ta bërë këtë reformë në drejtësi, por më e rëndësishme është momenti i zbatimit të reformës drejtësi. E Tilda si ministre drejtësisë e ka ndjerë më shumë se kushdo tjetër goditjen, por edhe unë dhe Klodi në Komisionin e Ligjeve e kemi provuar se sa e vështirë ka qenë të miratojë ligje. Por ne ja kemi dalë, falë mbështetjes, vullnetit, këmbguljes dhe programit Partisë Socialiste, kemi pas njerëz të ndershëm, profesionistë të ndershëm, vlerësojnë në mënyrë të veçantë shoqërinë civile, ekspertët e shoqërisë civile, të jetës akademike, median, e cila na ka mbuluar me të gjitha problematika që ka, edhe ne nuk jemi pa probleme të tilla, dhe ekspertët vendas dhe ndërkombëtar. Më lejo të falenderoj në mënyrë të veçantë gjithë ata që na kanë votuar, zoti kryeministër. Dhe unë do doja të falenderoja gjithë socialistët e qarkut të Tiranës, në mënyrë të veçantë njësinë 7 dhe të njësisë 2, por jo vetëm, se na kanë mbështetur shumë socialistë të ndershëm. Njëkohësisht më lejoni të falenderoj ju në mënyrë të veçantë, këmbgulët më merrnit më politik, ja arritët, nuk e kisha menduar që do ishit kaq i suksesshëm të më mbushnit mendjen mua, sikurse vlerësoj shumë gjithë mbështetjen dhe respektin që keni treguar për mendimin, betejat që ne bënim, shpeshherë edhe debatet me njëri tjetrin për të mirë të reformave dhe të zhvillimit të vendit. Falënderim të veçantë strukturave të Partisë Socialiste. Unë jam antare e kryesisë dhe kuptoj se si funksionon Partia Socialiste, sa e hapur është dhe sa debate diskutime të frutshme kemi. Asamblen kombëtare të Partisë Socialiste, grupin parlamentar, dhe besoj nuk i ngelet askujt atri. Unë kam pas privilegjit të punoj këto 4 vite në cilësinë e zëvendës kryetares me socialistin më të vjetër.
me kryetarin, me Gramos Druçin. Për mua ka qenë një shkollë e dytë. Shkolla parë ka qenë reforma në drejtësi, jeta në politikë, drejtimi, administrimi në Kuvendin e Shqipërisë ka qenë një shkollë e dytë. Unë ju falenderoj dhe unë kam besim që skuadra e Partisë Socialiste do të jetë një skuadër model. Për mandatin e tretë, por jo vetëm, mbi gjitha për të vijuar më tej reformat e për të mos u kthyer mbrapa. Nga unë do të keni mbështetjen maksimale jashtë grupit parlamentar, por aktive për të mbrojtur reformën dhe për të luftuar për respektimin e lirive e drejtave të njeriut. Kështu që mos më kurseni nëse mendoni që mund të kontriboj në fushën e zbatimit të reformës drejtësi dhe në promovimin e modeleve të mira. Shumë faleminderit.